Juldeda dhe Egle Aceno debatojnë, shkak bëhet zhveshja Julit në dhomë. Pas mbarimit të primit të Big Brother VIP Albania ka nisur edhe një debat mes Egle Acenos dhe Juldedës, pasi ky fundit është ndërruar në dhomën e gjumit. Egle a shprehur se ai duhet këtë respekt dhe të ndërrohet në banjë, pasi tani jeton në komunitet dhe asnjë prej vajzave nuk do të ndërrohet në sy të tij. Kjo gjë nuk e ka penguar Julin, i cili është ndërruar e duket se ky debat vazhdon ende edhe sot ditën, për sa i përket etikës së banorëve kundrejt njëri tjetrit.